Të zgjedhurit vendor demokrat kërkojnë të mos përjashtohen nga hartimi i ndarjes së re territoriale të vendit. Kryebashkiaku i Tiranës Lulzim Basha tha se qeveria ka nisur punën me dyert të mbyllura. Jemi datorët e partë kësaj reforme. Por ajo nuk mund të fabrikohet me zyra të mbyllura, nuk mund të lëshohet nga lart si rrufe. Ajo duhet diskutohet dhe debatohet në mënyrë gjithëpërfshirëse. Në këtë çështje kaq të ndjeshme, duhet marrim patjetër parasysh të drejtën e qytetarëve për të vendosur edhe ata vetë drejt për drejti për territorin e njësive të tyre vendore dhe të riaktivizojmë bashkëpunimin ndër bashkiak e ndër komunal. Duke quajtur qeverinë e re arbitrare, Basha e cilsoi antikushtetues vendimin që unifikon kompetencat e inspektoratit të ndërtimit, ku krye inspektori mund të vendosë të prish ndërtime me leje në të paktën 5 raste. Ne sot lëshojmë apelin të jemi në këmbë për liritë dhe ligjin, të përgatitemi të mbrojmë së bashku me çdo mjet demokratik, kushtetutën e vendit, korpusin ligjor, pasuritë dhe pronat e ligjshme që njerëzit i kanë siguruar me mund dhe me djers dhe që janë pasuri e vendit, pasuri kombëtare. Për herë të parë, kryebashkiaku Basha edhe si kryetar opozite mblodhi konventin e të zgjedhurve vendor demokrat, duke i paralajmëruar se ditë të vështira i presin. Se sfidat për cilat po flasim do t'jenë jo sfida, por sfidime nga ana e qeverisë. Premtojnë bashkëpunimin me qeverinë qendrore, por jo në kurrizë të zotimeve ndaj qytetarëve, ndonse nuk presin shumë nga buxheti që do t'u akordohet nga qeveria Rama. Ne ofrojmë vizionin e kohabitacionit, që do të thotë respekt dhe bashkëpunim i ndërsjellë në kufit e kompetencave të njohura me ligj. Asnjë tërheqje nga angazhimet tona para zgjedhjeve për faktin se ka ndryshuar qeverisja qendrore. Kryetari i Partisë Demokratike tha se Rama ka nisur qeverisjen me arbitraritet, çka i bën që të ngrihen të gjithë në nivel alarmi për të mbrojtur kushtetutën dhe ligjet e vendit.